Emër të Allahut fillojmë. Prej ti ndim falje o dhëzim e pranim të pendimit kërkojmë për shëndetjet, lëvdatat, selamet të dërguarit të fundit Muhammedit alayhi salatu wa salam. Ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar dhe shumë të respektuar shikues të televizionit Festina e posaçërisht ju shikues të emisionit ton Reflekto. Shfrytëzoj rastin që sot në këtë ditë feste, në këtë ditë të madhe, në këtë ditë gëzimi dhe hareje, t'ju uroj juve të gjithve që po na përcjellni përmes ekranit të televizionit Festina, urime festa e Bajramit të Fitrit. Los Allahun e lartësuar që na e ketë pranuar të gjitha sakrificën, të gjitha punët e mira dhe të na ketë liruar nga mëkatët. Të kemi dalur më mirë dhe më afër Zotit ton nga ky muaj dhe të vazhdojmë në këtë formë. Popra të ndëruar dhe shumë të respektuar, sot është ditë feste, është fest e madhe, ku ja vlen të festohet dhe të gëzohemi, të shprehim gëzimin dhe harin, dhe pikrisht, kështu i dërguar i Allahut i mëson të shokët e ti, madje edhe disa forma të shfaqjes së gëzimit edhe hares në festa të bajrameve, i dërguar i Allahut i sjellte enkas në Medinën e tij, në qytetin ku jetonte, në mënyrë që të gjitha shtresat ta shijojnë gëzimin, harin dhe festimin. Ta shijojnë edhe të vjetrit, ta shijojnë edhe fëmijët, ta shijojnë edhe femrat, ta shijojnë edhe burrat dhe të gjitha shtresat, sepse është vetë vërtet gëzim. Është gëzim i madh. E si të mos jetë gëzim i madh, si të mos festojmë dhe si të mos gëzohemi kur kjo festë vije pas një pune dhe një angazhimi sistematik plot një muaj, pas një pune të madhe, një pune dhe një angazhimi të cilin shpresojmë të fillimisht të e pranoj Allahu i lartësuar prej neve, dhe njëkohësisht pesha e tij është e rëndë dhe e madhe për faktin se Allahu i lartësuar këtë punë, këtë angazhim, këtë mund u a bëri obligim besimtarë, që është agjerimi i muajit Ramazanit dhe të gjitha ato adhurime dhe veprat e tjera të mira për cilëse të agjerimit. Andaj pra është koha, madje edhe kemi me plot të drejt festojmë sot dhe gëzohemi. Madje, sikur se të mos kishte festa dhe sikur të mos kishte ditë në të cilat do të duhej ta shfaqnim gëzimin dhe harrejmë dhe të festojmë, kjo fej do të konsideruaj e mangët. E mangët, kur dihet, do të konsideruaj e mangët kur dihet se feja islame i prejkë të gjitha rafshët, i prejkë të gjitha fushat, i prejkë të gjitha shtresat e njerëzve, po edhe prejk gjdo ku dhe gjdo vend. Dhe si do të konsideruaj kjo fej e kompletuar, valide për të gjdo njeri, gjdo vend dhe gjdo ku, si kurse të mos ishte pjesë e programit të saj edhe festa. Si kur të mos ishte pjesë e programit të saj edhe shfaqja e gëzimit dhe haris, sepse njeri ju me natyrë shmërinë e ti që e ka, ka nevoj në rastet të caktuara me shprej harej, me shprej gëzimin, me u gëzu, thjesht me festu. Mirë po, këtë feja vetëm në mësoj se si të shfaqim gëzimin dhe kur të gëzohemi, kur të festojmë. Pra, të festojmë pasi që të kemi punuar, të festojmë pasi që të kemi arritur rezultat, pasi që pas mundit dhe angazhimit dhe pas punve të mira që të kemi bërë. Andaj të ndëruar dhe shumë të respektuar vëllezër dhe motra. Festa e Bajramit të Fitrit vjen pikrisht pas një pune të gjatë, ose një pune plot një muaj dhe një mundi dhe sakrifice jo e lehtë, me agjërim, me namaz, me sakrifica, me lëmosha të ndryshme, me solidaritet, me ndihmesa, e gjitha këto punë të cilët na shoqëruan gjatë këtij muaji. Pas gjithë kësaj sakrifice vjen pasën edhe gëzimi, po edhe festa e Bajramit të Fitrit. Gjithashtu edhe Bajrami i Kurbanit. Edhe ai vjen pas një pune të madhe, vjen pas një sakrifice dhe angazhimi shumë të madh. Bajrami i Kurbanit vjen pas adhurimit dhe ritualit të haxhit. Haxhi i cili është shtylla e pest e fejstone, e islamit. Për ata të cilët shkojnë në haxh, po për ata të cilët nuk shkojnë në haxh,
therrin korbanin, agjerojn ditën e Arafatit që është nota e Bajramit, e i shfrytëzojnë 10 ditët që i paraprin ditës së Bajramit të korbanit e që konsiderohen ditë shumë me vlerë dhe veprat e mira në to konsiderohen shumë vepra të mëdha dhe kanë shpërblim shumë të madh, ka shpërblim shumë të madh për to. Që i bie se në të dyja këto festa ne festojmë, ne gëzojmë dhe shprehim harem për shkak se para se të festojmë kemi punuar, jemi angazhuar, jemi lodh dhe kemi bërë diçka të cilën për i cilës do të kemi dobi dhe të jashohemi hajrin edhe në këtë botë dhe në botën edhe në botën tjetër. Andaj këtu Islami do të na mësoj neve që të punojmë, fillimisht të jemi produktiv dhe të punojmë për të mirën tonë, të punojmë për të mirën e familjes, të punojmë punë të dobishme, të cilat na bëjnë dobi, na lehtësojnë jetën këtë botë, na afrojnë tek Zoti ynë dhe do të na ndihmojnë edhe në botën tjetër. Pasi që t'i krymë të punë, atëherë kemi kohë për të festuar. Dhe do të festojmë dhe do të gëzohemi, edhe pse festimi më i mirë, gëzimi më i mirë, edhe harreja më e madhe do të jetë në botën tjetër, kur ta takojmë Allahun fuqiplot, edhe kur ta shohim me sytë e tonë shpërblimin për punët e mira që i kemi bërë këtu, edhe për sakrificat të cilat i kemi tregu gjatë kësaj jete që ishim në këtë botë. Andaj pra, të ndëruar vëllezër dhe motra, dhe njëherë, kemi arsye shumë të fortë për të festuar, kemi arsye shumë të fortë për të gëzuar. Ju të gjithë të cilët e kaluat këtë muaj me agjërim, ju të gjithë të cilët këtë muaj u munduat që të përvetësoni veti të mira, të largoni shprehit dhe vetit ju të mira, ju që gjatë këti muaj ishit solidar, ju që gjatë këti muaj u munduat të jeni të but, u munduat që të jeni sa më të dobishëm, të jeni sa më të afër Allahut të lartësuar, kemi pra shumë arsye të fortë për të festuar dhe për të gëzuar. Vetëm se festa e jonë, në këtë rast, edhe gëzimi, nuk duhet t'i kaloj ato limitet e parapara, ose limit të vijat e trosha, njërë që të mos deformohet pastaj si gëzim, dhe të mos i kalojmë kufijt e normalës, edhe kur e shprehim gëzimin, edhe kur festojmë. Sepse thjesht, na po festojmë, sepse po shpresojmë që Allah i lartësuar na i ketë pranuar veprat tona dhe punët tona. Edhe të jemi prej atyre që jemi afruar, më afër Allahut, jemi më të devotshëm, jemi më të mirë, kemi arritur përmisim. Edhe kemi larguar shumë beti edhe vese, jo të mira prej vetës edhe kemi përvetsu tjera të mira. Pra të dhe po festojmë, e tash nëse festimi ju ndel jashtë tyre kornizave, ndel jashtë vijave normale, atëherë për çfarë po festojmë? Për çfarë po festojmë, për çfarë po gëzohemi dhe kujt po i tregojmë se jemi duke u gëzuar dhe duke festuar? Në këtë mënyrë do ta falenderonim Allahun e lartësuar për mirat dhe begatit që na i mundsoi, sepse thjesht festimi edhe gëzimi në këtë rast, në festën e Bajramit, është formë e falenderimit të Allahut. Po gëzohemi sepse po e falenderoj Allahun në këtë mënyrë që më mundësoj me e përfundu një punë të mirë. Andaj edhe gëzimin të bëjmë në sooza normale, duke mos i të i kalu kufit e normales, të gëzohemi dhe të shprehim gëzim edhe në familjet e tona, edhe në rrethin ton, ku jemi atë, edhe me gjithë njerëzit që mund të takomi, të shprehim gëzim, sepse besimtari ja vlen të gëzohet pas gjithë atyre punëve që i përmendum dhe të mirave, që i ka bërë gjatë muajit të Ramazanit.